Mirëpresim shtatorin në Eco Market, destinacioni duhur i super ofertave të mëdha. Përfitoni tani, pule freskët Chicken Farm, 15% ulje, për vetëm 295 lek. Qumësht Steril Garda, 19% ulje, për vetëm 125 lek. Vaj lule djeli Floriol, vetëm 159 lek. Blini një detergent Blue Ariel, 4 kg dhe merë fala si e rinë 1.5 liter, për vetëm 1250 lek. Eco Market, jeto shëndetshëm.